Shkurt, unë pa e shoh edhe në këto plakatat e vogla, po shoh që atje po shkruan Allahu Akbar, Elhamdulillah. Ajo çka jo më vroj të synin, po mbani në është amoni shumë mirë, është që këto shkruan, po të ishte e rëndësishme pamja jashtme, Zoti do ta merrte trupin dhe jo shpirtin. Me qenë se unë e jom rrit në për oda, edhe kom qenë me gjyshin shumë e letë, gjyshi ka qenë njëri shumë fetar, edhe gjdo herë na kam mësu, do me thonë, për kulturën, për edukatën, për traditën, për fenë, edhe gjdo herë e thoi këtë një shpreje, bukuria shpejt kalon, marifeti e gjithmonë. Kështu që besoj që shumë e rëndësishme njëri më kujdes për shpirtin, sepse në fund fundit kur vdesim, Zoti na i merr shpirtin e jo trupin. Interesante, edhe kjo tjetër është, sprovat nuk janë test për fuqinë tënde, por janë test për lidhjen tënde me Allahun. Unë shumë raste, kur ka njerë që vinë të onë, edhe gjdo herin të gjoj, duke thonë, Zotim ka sprovu pse unë jeme fort. Realisht, mendoj që mënyra e shprejurit është gabim, për arsye se Zoti, neve nëse dëmë nga sprovu në kuptimin e forcës, vetëm e një termet mundë më nashtin dhe i tanve. Kështu që Zoti neve nga sprovën në kuptimin e besimit, po jo në kuptimin e forcës. Shkurt, tregam për qëto medaljit e tua. Që këto medalje shpesherë ti edhe i runë edhe nuk ka që i nxjerë asë një herë, për besën sot sefte po i shë, pse ti po i mshe, po i runë për vete këto, a duhet nga herë edhe me dhonë diçka edhe këtë pjesë, sepse i një femër e fuqeshme, një femër që din një vitë me dhuru, edhe besa që duhet edhe këto mi... Unë realisht fakultetin e arteve në drejtimin e grafikës e kom kry, bachelorin dhe masterin, nuk du të them për lavdat, mirë po gjithmonë andër e kom pas suksesin, t'jem një femën e ngritun. Kështu që i kom kushtu shumë rëndësi, do më thonë, shkollimit. Dikon 7 vite, 3-5 ditë në brenda javës, do më thonë, kom fjetë në fakultet, edhe jo kejtë rastisht i kom dikon 100 pjesë marje në Kosovë, Shqipni, Maqedonia dhe jashtë vendit, pashtu kom edhe çmime ndryshme të cilat i kom marrë në grafik, për arsye se studimin, lëndën, po mënoj, që kom kry unë grafikën, dikon 60 orë deri 100 ti merë ko një grafikë për me kry, për arsye se është një landë që ka e cërinë shumë gjatë, që lypë shumë nerva, lypë shumë përkushtim, mi gjitha dhe pajiset jënë do më thonë shumë të kushtushme, edhe teknika do më thonë lypë shumë ko dhe shumë orë me qëndru në fakultet. E kështu që rrugëtimi jem ka qenë për plot sfida, do më thonë shumë kom pas orë pa gjumë, kom fjetë në për karrika, edhe gjithmonë kom dashtë më stargjë jetën këtë. Gjithmonë kom dashtë ta kem një CV për plot me bagazh, me punë, me suksese, jo vetëm pjesën e artit, po dhe në pjesën e humanizmit.